Gjini i AAK-së paska lyp debat me Albin Kurtin. Nëse dalim në debat të gjithë bashkë, po patjetër. E kisha sfidu edhe zotin Kurti me dalë një herë në debat. Provoni me marrë këtë kandidat për kryeministër në debat. Kish me qenë fantastike. Unë besoj që po ndërtohen njerëz, po glorifikohen për së tepërmi, edhe po menojnë që janë tepër. Desha me thonë këtina që kandidat për kryeministër është veç një, veç Albini. Kundër kandidat për kryeministër tjetër në Kosovë, unë për veti, po foli, mendimi jam është, nuk ka. Mu që më bo deputet, është sukses për juve. Po për kryeministër, ai s'ka me kanë me dalë në debat se s'ka. Ju këqyrnin mushi më bo deputet me fitu votat, ju veç ti AAK, PDK, LDK, krejt, ju shkeni në pozit, këqyrni veç mushi më bo deputet. Puna ma madhe, ma mirë është për juve që kjo. Mushi më bo deputet, halal ju koft, mos falni për kryeministër, mos falni për sene të mëdhaja, burrë, se nuk keni. Seni, e dini edhe ju që seni. Pse po na shtini me ju bon video, me ju kallzu që edhe na dim që ju e dini që nuk keni.